Në 2014 ne prezantuam moratoriumin e gjuetisë për të ruajtur jetët e flamingove. Në 2015 kemi krijuar për herë të parë agjenci kombëtare për zonat e mbrojtura. Në vitin 2023, parku i një prej parqeve kryesore, domethënë është njohur si parqet e zonës së Vjosës. Dhe në të njëjtën kohë më pas parku i Vjosës u njohet dhe nga UNESCO-ja si zonë e posaçme. 21.7% e gjithë territorit të vendit tonë është zonë e mbrojtur. Kemi 12 parqe kombëtare kategoria 2, kemi 11 peizazhe të mbrojtura. Dhe ky është dallimi midis një zone të mbrojtur dhe peizazhit të mbrojtur. Sipërfaqja e tokës së cilët ju përmendët, domethënë kjo pjesa e tokës këtu, është tokë private. Por ajo çfarë u tha nuk ishte saktë. Pra nuk ka leje të dhënë ende, ndërkohë që ndikimi mjedisor do të vlerësoj ndikimet e mundshme mbi biodiversitetin, habitatet, lagunat, burimet ujore, habitatet e kështu me radhë. Procesi do të vazhdojë konsultimet publike, do të sigurojë transparencë me komunitetin lokal po ashtu. Dhe objektivi ynë është që të promovojmë turizëm të qëndrueshëm që hap vende pune, sepse kemi nevojë për më shumë vende pune. Pra jemi gjithashtu të bindur që të thithim investime si dhe do të garantojmë ose do të mbrojmë të gjitha aspektet mjedisore. Garantojmë të gjithë palët europiane që çfarë shton në rezolut në kohën përkatëse. Pra, është e rëndësishme që shikohet gjithë kuadri, pra shikohet rritjen ekonomike, domethënë ruajtja e natyrës dhe rritja ekonomike shkojnë paralelisht me njëra tjetrën. Pra, nga njëra ne duam që të zhvillohemi, po gjithashtu dëshirojmë që të ruajmë natyrën. Dhe kjo është mënyra për të shkuar drejt një Shqipërie më të zhvilluar, por edhe më të gjelbërt. Është e rëndësishme që ju të dëgjoni të gjitha palët dhe të mbledhni informacionin vërtet, sepse mendoj që lufta më e madhe për demokracinë është lufta ndaj disinformimit. Dhe kjo është një luftë të cilën duhet ta luftojmë bashkërisht.